I mori jetën në mënyrë makabre ish partnerës së tij 18 vjeçare Dardan Krivaqa, ky zgojën para prokurorit ja cili ishte arsyetimi i tij. Dardan Krivaqa, i dyshuar për vrasjen e ish partnerës së tij 18 vjeçare Marigona Osmani, ka shfrytzuar të drejtën e tij për t'u mbrojtur në heshtje gjatë marrjes në pyetje nga prokurori i rastit. Krivaqa ka pasur të deklarojë sot në orën 9 para prokurorit, por i njëjti ka thënë se nuk dëshiron të flasë pa e parë raportin autopsisë së ish partnerës së tij. Dardan Krivaqa, si në polici, si në gjykat, kur i është caktuar masa e paraburgimit ashtu edhe sot para prokurorit të çështjes është mbrojtur në heshtje në praninë të avokatit të tij. Arsyetimi i tij për të mos u deklaruar sipas avokatit të familjes së Marigona Osmanit ka qenë se nuk dëshiron të flasë derisa të shohë raportin autopsisë. Sot ka pasur deklarimin Dardan Krivaqa në orën 9, por është mbrojt në heshtje, me arsyetimin se dëshiron me paraportin autopsis, ka thënë avokati Gazmend Rexhepi.